Stuhitur e jetë të fuqishme për shkrojnë Balkanin, breshër i math në Sloveni, raportohet për dëme. Fronti më i ri për shkon sot pjesë të Balkanit ka shkaktuar mjaft stuhit fuqishme në Sloveni, pjesë të Kroacis, Bosnjës dhe Hercegovinës, gjithashtu edhe Serbis. Stuhi intensive kanë përfshirë pjesë të Slovenisë kontinentale, ku u shënuan erëra të dëmshme dhe breshër i madh në disa rajone. Stuhit që përfshin Slovenin ishin mjaft intensive, ndërsa ato që hynin në Kroaci, Bosnjë dhe Serbi ishin shumë të izoluara, por mjaft të fuqishme. Raportohet për dëme të mëdha, veçanërisht në disa pjesë të Slovenisë, nga breshëri masiv dhe erëra shumë të fuqishme. Fronti po afrohet drejt juglindjes, ndërsa të mërkurën do të përfshijë edhe Kosovën, ku priten rrebeshe lokale shiu me vetima dhe bubullima. Edhe pse fronti do të dobësohet deri në Kosovë, megjithatë nuk duhet të nëmlerësohet tërësisht.